Përshëndetje të gjithëve. U riktheva pas shumë kohësh. Kam kaluar një periudhë që perëndi e madhe. Do bëj dhe disa video posafat për këtë gjëra në qoftë se jeni të interesuar. Por me sa kam parë, gjërat që interesojnë më shumë janë temat e shtatzanisë. Edhe sot do fokusohem te një gjë në veçanti që është AMH-ja. AMH-ja është një gjë shumë e rëndësishme për të kuptuar fertilitetin të një femër. Në qoftë se keni bërë kontrollet, mbase mjeku ju ka thënë që të bëni dhe analizat e gjakut, edhe një nga këto analizat është kontrolli i AMH-s. Edhe në qoftë se keni probleme për të ngelur shtatzane ose keni kaluar është diçik e keq që ta thuash se nuk ti ndonjë shprehje tjetër, po nëse keni kaluar një farë moshe, me kuptimin që jeni 35 plus, ka shumë mundësi që AMH-ja mund të jetë pak e ulët. Po çfarë do thotë kjo? Çfarë do thotë? Tani rreth parë të shpjegojmë pak se çfarë është AMH-ja. Është një hormoni i AMH-s. Ndoshta ke dëgjuar për të, ndoshta jo. Roli i tij është shumë i thjeshtë. AMH-ja na tregon se sa vezë kanë mbetur në vezoret tona. Pra, sa rezervë kemi për të mbetur shtatzane. Ky hormon prodhohet nga qelizat që rrethojnë vezët. Me kalimin e viteve, numri i vezëve zvogëlohet natyrshëm dhe AMH-ja bie gjithashtu. Nuk është një gjë për të friksuar, është thjesht ritmi natyror i trupit ton. Kur AMH-ja është më i lartë, do të thotë që rezervat e vezëve janë më të mira. Kur është më i ulët, rezervat janë më të pakta. Por edhe kur është i lartë, tepër i lartë ka probleme, sepse mund të jetë një sinjal që ju tregon që mund të keni PCOS. Dhe kam bërë një video për atë gjë. Kështu që nëse rezultati ju del që e keni AMH të lartë, besoj mjeku do ju thojë që keni diçka tjetër që nuk shkon. Edhe ajo mund të krijojë probleme për të ngelur shtatzane. Tani, një gjë që është e rëndësishme dhe prandaj po bëj këtë video, sepse nëse ju keni marrë rezultatin dhe rezultati ka dalë shumë i ulët. Unë për shembull e kam shumë të ulët. Unë zbulova para 6 muajsh. Më erdhi si një shpull, sepse nuk e prisja. Në radhë parë as nuk e dija se çfarë ishte kjo AMH-ja. Edhe kur ginekologja ma shpjegoi, them vërtetë mendova që çdo gjë do shkonte mirë, mendova që do ishte një rezultat që i përshtatet moshës time. Por në fakt doli shumë i ulët. Doli 0.04, që është shumë i ulët. Edhe prandaj po e bëj këtë videon, por gjithë ato femra që kanë marrur rezultate mbasi keni marrë më të mira se sa unë, gjithsesi ta kuptoni që poshtë 1-shit konsiderohet e ulët, po nëse nëse keni marrë të ulët dhe po kërkoni një shtatzani, duhet ta kuptoni që kjo tregon rezervën e vezëve, po jo kualitetin. Çfarë do thotë kjo gjë? Që ti prap mund të ngelësh shtatzane. Prap mund të kesh një shtatzani të suksesshme. Problemi është që nuk ke shumë kohë. Kjo është i gjitha, nuk ke shumë kohë, edhe duhet të përmirësosh kualitetin e vezëve. Në momenti që ti e kupton që e ke të ulët, edhe ti kërkon një shtatzani, fokusi jot duhet të jetë përmirësimi i vezëve.
që mos kenë probleme në një moment që ti ngel shtatzane, sepse ajo do thotë që do të dështosh. Edhe si arrin në përmirësimin e vezëve, me sa kam lexuar, ka disa suplemente që ti mund të marrësh, edhe një nga ato është DHEA. Quhen ato suplemente. Të zakonisht i jepen femrave në menopauzë, por kanë zbuluar që ndihmojnë edhe për përmirësimin e vezëve. Edhe një suplement tjetër quhet COQ10. Tani, bëni kërkimet e juaja, flisni me mjekun, si gjithmonë unë nuk punoj në fushën e mjekësisë, jam thjesht shumë e interesuar me gjitha gjërat që kanë lidhje me shtatzanin, sepse kam vuajtur vetë me gjitha këto gjërat dhe kur i zbuloja vetë këto gjëra, gjëra parë që mendoja ishte, po nuk e dija këtë, po e din gratë tjera këtë gjë? Edhe kur flisja me gratë tjera në familje, thamë vërtetë nuk është që e kishën shumë idenë. Ja për shembull këtë më hën. Asnjë nuk e kishte idenë që ishte kaq e rëndësishme, por në fakt që janë ka shumë rëndësishme, sepse tregon edhe pak se ku je në lidhje me menopauzën, që është një fjalë kaq e frikshme për ne femrat, kaq e frikshme. Sidomos për një grua që po kërkon akoma një shtatzani të dytë ose akoma keq një të parën. Kështu që besoj e shpjegova pak se çfarë është AMH-ja. Nëse keni ndonjë pyetje, të lutem thjesht më pyet, se tani u riktheva, kështu që do jem më aktive te kanali YouTube. Si gjithmonë, më falni në mënyrën se si bëj këto videot, po kjo është mënyra vetme që di. Shpresoj të thjesht të merrni mesazhin. Ju përshafoj dhe ju uroj gjithë mirat. Mirupafshim.